Atë duket për flasje fizike nesër në selin blu, për krahas I Berishës zbulon planin. Ish kryeministri Sali Berisha I ka lënë afat 5 janarin Lulzim Pashës për t'u larguar nga zyra e tij në selin blu. Ajo se çfarë do të ndodhë ditën e nesërme në selin e Partisë Demokratike po shoqërohet me pyetje të shumta. Ish deputeti Klevis Balliu tha se nuk do të ketë dhunë, por quan provokim nga Basha nëse ai do të bëjë rezistencë. Demokratat kanë çelësat për të gjithë bravat që ai ka. Një konfortim fizik mes demokratëve është e shëmtuar dhe nuk do të lejohet dhe çdo kush që e provokon atë, qoftë me bravat, se ka shkuar deri sa ka hedhur vaj. Këto janë të shëmtuara nëse do të përplasen demokratët me njëri tjetrin, është I shëmtuar. Ne do të shkojmë në seli për të larguar uzurpatorin e zyrës dhe strukturat aktuale do të marrin në dorë për të udhëhequr partinë.